1.66 vjeçar shtetas si Turqis gjerët orës 15:20 minuta është zhdukur në ujrat e liçenit të Mavrovës në zonën midis Bunecit dhe Leonovës. Mëngjesin e sotëm ekipi posaçëm nga MPB me zhytës profesionist ka filluar kërkimin në liçen. Ekipet speciale të Ministrisë së Punëve të Brendshme kanë nisur kërkimet për gjeçjen e trupit të shtetasit turk i cili dje pasdite humbi këtu në ujrat e liçenit të Mavrovës. Paraprakisht, 10 persona me 3 automjete kishin dalur për shëtitje në Mavrov. Për tu freskuar, ata kanë hyrë të ndotojnë në liqen. Fillimisht në ujë është futu 38 vjeçari hërën nga Shkupi, i cili ka notuar deri në anën tjetër të bregut të liqenit, pasi Shkupjani ka kaluar liqenin me not. Të njëjtën është munduar ta bëjë edhe shtetasi i Turqisë, por në gjysmën e rrugës, nga arsye që nuk dihen deri tani, është fundosur në liqen. Familjari i tij, 38 vjeçari nga Shkupi, i cili ka kaluar liçenin me not, pasi ka parë rastin është përkeqësuar situata dhe ka humbur vedien, ta fërmit tjerë kanë reanimuar dhe kanë sjellur në spitalin e Gostivarit, ku është mbajtur për shërim të mëtejshëm. Pas paraqitjes së rastit në vendin e ngjarjes menjëherë kanë dalë në punës policor nga stacioni policor Mavrov, diç më vonë edhe një ekip hetues nga stacioni policor Gostivar. Janë thirrur edhe zhytës profesionist nga MPB për të gjetur trupin e shtetasit turk. Sipas informatave nga terreni, deri në orët e pasdites, trupi i tij nuk është gjetur dhe etimi është ndërprer. Kërkimet do vazhdojnë gjatë ditës së nesërme për gjetjen e trupit të zhytur të shtetasit turk, i cili ka qenë mysafir në Shkup.